Qepeni nga mbrapa mua sikur keni ndonjë gjë. S'keni bole. Ju erdha tek pu, tek pu, ti je klyshi i Lushnjës. Rri aty e ke spionuar e do të më hiqesh mua si gangster do të më gjykosh mua, ti je Alex. Rri aty vetëm bën dallavera vidhni nga njerëzit. Doni më gjykoni mua. Isha tek pu, mos harroni, jam lir, jam liruar para një viti edhe kam qenë burg që fëmi tek pu kishët aty si jam bante bytha, i qifsha rob, do të shi rob kam për të rjep, do të rjep, do të zhyj, s'do dish ku dalesh me. Do të shi rob, ma e mend. Nxje mua ato kurvat aty në balkon, mban dy kurva në balkon, unë të them ty muaj Ramazanit. Më përmend ti mua ça bën ti me gocat. Mua nuk më blen dot ti. Nuk jam ato kurva që paguan me lek ti aty, e do të më flasësh mua para kurvave. Ua kam për të qirë rob, do të qirë rob, kam për të shqyrë. Kam për do t'i rjep vesh, do të qirë rob mu më pidh. Motër qim plak. Por e qesh. Hajde pak këtu e të qifsha rob. Do të qirë rob të Sami. Do të qirë rob mu më pidh, kam për të rjep. Nuk pate byth dilje. Vjen këtu e qesh. Do të qirë rob të Sami, kam për të zhyrë, do të rjep. Qa do në këtë platformë ti, je 70 vjeç rri në këtë platformë. Te balkoni nuk ishe byth, rri e tërë frikë në balkon. Trembeshe në balkon kur të fash, ki kujdes që flet me mua. Ti ndoqa ato dy kurvat që mbaje vërdall, ti ndoqa kurvat. E di shumë mirë për çfarë kurva po flas. Për atë donën aty që ta ka bërë Klevio, ta ndoqa edhe atë belën, të fash prit pak, unë e ti do flasim tani, në muajin e Ramazanit. Nuk kishe byth të më shikoje në sy, të qifsha rob kam për të rjep. Unë erva e nuk je ti trim, ti je internet gangster. Të erva mu te pallati, më kishe mu aty, nuk kishe bole dilje poshtë, o plak rob qim, do të qi rob. Kam për zhyrë, do të rjep. Hiq denoncimin, hiq ma denoncimin, të vi unë prap aty të qifsha rob. Hiq denoncimin njëherë. Rob qim plak. Ti vetëm jepi gojës, ato 10.000 euro që më ve javën e parë TikToku do t'i nis, kur t'i kem do t'i jap, nuk dua asgjë nga ty, po po të pash do të qirë robt, do të zhyj, do t'i rjep ata vesht. 10.000 euro do ta nis unë kur ta kem do ta kthej mbrapsh, po ty po të kapa, kam për të qirë robt të Sami. Do të zhyj, do të rjep, o manjak, o pedofil, do të qi motrë, mu më ty do të qirë rob sa të kap, vetëm po të kapa. Se më shpëtove atë ditë mirë. Do ti të shash baban tim vramet past. Sham baban.